Zonja dhe zotërin për shëndetje dhe mirë se vini në 360 gradë. Kreministri i vendit Edi Rama i ka drejtuar një letër të pest publike kreut opozitës Lulzim Basha, ku e gjykon së një hap rapat opozitës protestën pajësore për jashtuar hedhjën e shashkave dhe të bojës në Krye Ministri. Rama ka përsëritur kërkesën për dialog me spalve për të hapur zgjidhjën e situatës politike, ndërsa në fund të letrës të ti, a i njëfton se hapja fushatës gjithore dhe të bëhet më një qërshor kjo për shkak sepse protest e radhës opozitës dhe të mbahet më 31 maj. E ka njësur me një vlerësim për protestën e mbrëmshme të opozitës jo parlamentare kundur ti letrën e pestë publike me thirje për dialog nda i lullëzim bashës, kretari të partisë demokratike. Preministri Edi Rama vlerëson faktin që protesta unë bajtë paqësisht dhe shektës i një hapë dëmë thënë në spasë. Tek sa pas të bimit, lideri demokrat Shpallit 31 majnë ditën e protestës radhës në të njëtën ditë me qeljen zyrtarisht të fushatës elektorale. Kreministri Edi Rama a thotë se shtabi elektorali Parti Socialiste ka vendosur të shtymë një qërëshor mitingun e qeljes të fushatës. Kolaj, nuk ishte një datë si ajo e zxedjeve që se kemi në në dorë shkura në Rama. Kreu i qeveris në letrën e 5 publike në i bashës, thot se njëjtë si që po paksohen djekësit e protestave të opozitës, njëjtë po fyrojnë edhe shanset për dialog me sti dhe lideri demokrat. Mos gënjeni veten më tutje i dashur lullzim koha po mbaron dhe mbyllja e një suaj sa po ka filluar. Ka ende një mundësi të vogël për dialog për para se sa vetë në tjekë situaj të flakin të parët në ujrat sithës ku e keni futur qorra zjata një e shkruan rama. Kreministri thotë se opozita nuk ka rritur as gjëkundi me vendimet e saj të fundit pasi jeta parlamentare po vjone dhe me djegin e mandateve dhe qeveria po njësoj po punon. Kreu i qeveris shkruan se kanë betur edhe pak ditë deri nga nisja fushatës elektorale për zgjedjet e 30 qërshorit dhe tek opozita si që i shprehet kërkon që qjeli që ta përpi për mes balonave që marrin me vete në qjel parullën e lodhur rama i, maqëranca do të nisë fushatën. Shefi mazhorancës të ekson edhe njëherë se data e 30 qërëshorit, kushtetuta shtetuta Republikës son nuk lejona skëm të shty, kurse se ligje dënonë rëndë këto që prejkë qofte dhe një kutivotimi. Ishte presidenti Meta i cili shpreu ga dishmërin për të shtyrë dadan e zgjedeve nëse ka vullnet politik duke dorzuar edhe mandatin e ti për zgjidhja në krizës.